إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، إن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، فإن شر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، قرآن دريمي تقنوتم الله تمضرشم فاتي ذا مشيراتي من محمد صلى الله عليه وسلم بشوكتتي ذا تتي فاصل متمير دين ديتا أجكيمت الله سبحانه وتعالى ليبر نبات سيكور تي ادي مير سفيار الله جل وعلا يان نتيون ذا يان تيرم بريسيز ذا دفنيسيون كرفلت بر تشتين e cila është aktuale në kohën e sotit tek ne shqiptarët, tek i popull, për çështjen e nacionalitetit. Në surën Hujurat Allahu xhalla wala tha: inna ja'alnakum shu'uban wa qabaila li ta'arafu, inna ja'alnakum shu'uban wa qabaila li ta'arafu, inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Allahu i lartësuar thot, neve ju kemi bë juve popuj edhe fise, li të arafu, që të njoftoheni me zveti, të njifeni me zveti. Inna akramakum inda Allahi atqakum, dhe ai i cili është më i mirë dhe ai i cili është më i dalluar tek Allahu xhelala është mu ai i cili i ka frikë më shumë Allahu subhanahu wa taala. الناس بنو آدم وآدم من تراب. محمد صلى الله عليه وسلم كثان يرزت ينبيت آدمت آدم يش غضيو فراس كثان مؤمن تقي بسمتار تي كفريق الله ذي بسمتار أمرال كشتون داهم يرزت ذي كثان باشا الله عنيري تلي كرنوهت مكرنم تجاهليتت me krenim të injerancës. A njëri që i krenohet me prejardhje është më i poshtër të kallahu subhanahu tala se krimbi. A njëri cili krenohet me diçka që është injerancës të kallahu subhanahu tala ka pozitën e krimi, i cili krim thot flitsinën e shtin me hunën e vetë. Kështu i dha definicion Muhammedi sallallahu alaihi wasallam një smundje, e cila smundje është provu në kohën e vet, duke ndejt një ditë për ditëve ansart edhe muhajirt së bashku, duke ndejt së bashku. Shejtani së bashku me jehudët u mundu që muslimant me zveti të fund zanka. E njani prej ansarve tha: jari lë ansar, o ju ansar. A tjetër për muhajirëve tha: o ju muhajirë, dhe u mbledh njerëzit. Pas të i kashëlloj Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Ummeti islam, kjo me të ndërum i pejgamberit të fundit sallallahu alaihi wasallam, ka mundësi me u godit nga shumë anë. Ajo që është aktuale në kohën e sotit, ajo që është aktuale në kohën e sotit tek ne muslimant, janë hapat e fundit të një projekti, i cili projekt ndoshta para një shekulli diçka është vendosur në ummet. Dhe nëse e hapim hartën e gjeografisë dhe e shohim lindjen e mesme, do të shohim ato vende të ndame në gjatë mënyrë, edhe pse ndoshta i kanë gjuhën e njëjtë, madje i kanë rasën e njëjtë, janë prejardhës e njëjtë,
në kofit të ndryshëm. Nëse i hapim tokat, i shohim vendet muslimane, i shohim flamuj të ndryshëm. I shohim flamuj të ndryshëm. Nëse u lexojmë historinë, do të shohim krijetar të ndryshëm, regjime të ndryshme, sisteme të ndryshme, që vazhdojnë njerëzit duke e provuar. Allahu subhanahu wa taala neve si njerëzit, në ka sjell sistem prej qiellit, i cili është hynor, në ka sjell ligje prej qiellit, në ka sjell fjalë të tij, të cilat lexohen dhe janë ibadet për neve, adhurim i Allahu subhanahu wa taala dhe janë praks për neve, dhe zgjidhje, dhe alternativë. Po nuk i mërëm ata, do të vazhdojnë të tjertë. Do të vazhdojnë të tjertë. Ne i caktojnë flamujt. Ne i caktojnë neve identitetin, krenarin, historin të ne i shkun që është me e keqja. Madje, edhe njerëzit më të prisht në si përfaqen e tokës, edhe njerëzit më të prisht në si përfaqen e tokës, dhe punëtorët më të mëdhej, punëtorët më të mëdhej të regjimit të kalum, të UDB-s, në kohën e sotit të shtirën se janë nacionalist, si kur që ndëgjë. Në kohën e sotit të shtirën se janë nacionalist, apo se janë për Shqipërit ma dhe kishe, edhe kështë më radhë. Kur të gjenë njerëzit të tjilë, kur të gjenë delet të tjila në falni, kur të gjenë delet të tjila, që ma shtrohën me moto, me fjalë, edhe kështë më radhë, atëherë do të flasin edhe spionat më të mëdhej, punëtorët më të mëdhej të UDB-s, të sistemit të kalum, të cilët kanë vazhduar me i djeg njerëzit edhe pas atij sistemi dhe vazhdojnë akoma, por në mediume që është dhënë një vegël, në mediume dalin dhe thrasin dhe flasin fjalë nacionaliste, dalin dhe thojnë fjalë të mëdha hiç, që punë si kanë as pa kukun hiç. Që kanë dallim shumë në fjalë edhe në vepër për çfarë moto që flasin. Kështë një ineksion i vjetër në umetin islam që përçaj dhe sunda sa ma shumë. E tash, na musliman të Balkanit tu, apo në veçan ti shqiptarët në troje që jetojnë, të cilët në përmediumet e veta dhe vendet e veta që në kanë duke festu një qimë vjetorin e flamurit, të cilin flamur nuk e din se, për të cilin flamur nuk e din se nga e ka prej ardhin. E tash, muslimani është për një flamur që janë ndru vetëm në gjyrat dhe është flamur i Bizantit, apo donë me pas një flamur tjetër, apo donë me pas diçka tjetër që është shumë ma globale. Nëse fjalë më të mirë për nacionalizmin, e që është një smundje dhe një adhurim dhe një sistem krejt ndryshe nga i Allahu subhanahu wa ta'ala, fjalë më të mirë se Sejid Kutubi rahimahullah, Allahu më shëroft, nuk ka thonë askush prej njerëzve. Thotë, njerëzit janë të lirë me islam. Njerëzit ose do të zgjedhin sistemin e islamit të jenë të lirë, të jenë të lirë dhe mos përkufizohen me përkufizime të huja, ose do të mbesin njerëzit të përkufizohen si kur delet dhe dhenë që përkufizohen me megjët e veta. Nacionalizmi i sotshëm që i ka shkelmat e fundit në bot, që mundohen ndoshta shumë prej popujve të krenohen ma ta kështu më rallë, i kanë shkelmat e fundit dhe nuk kanë sjellë sukses kur njëherë në sipërfaqen e tokës ato njerëzi, vetëm se kanë qenë veglat e dikujna. Prandaj dhe i shohim se vetëm i kanë ndru sistemet, vetëm i kanë ndru sistemet. Nëse e shenë në mënyrë globale nacionalizmin në bot, nacionalizmin arab, e atë turk, e atë pakistanez, edhe ku i diku, e atë shqiptar dhe qeveri tjera, do të shofë se kjo është një vejgël shumë e fort, shumë e mirë në dorën e njerëzve të cilët e udhëheqin botën. Sepse u ipët një dosë, sikur droga që ipët të girashit, sikur narkoman që i marin mjetit narkotike, qashtu u ipët popullit një lojtorte e tilë e qira është që sharake dhe kanë betë shkjet me qeshë. Një farloj torte që i pët njerëzve, pas të i mediumet e transmitojnë ata dhe banë maskara njerëzit, hajgare banë njerëzit, duke marë për asë tortës në shtëpinë e vetë, duke u rejë njerëzit. Kjo është nacionalizmi. Kodojnë me i qu njerëzit. Në këtë rrugë du të me i qu njerëzit. E tash, muslimani, bashkohor, i cili forgajuën Shqipe, ka në mes disineve.
ose ta ndjek rrugën e Allahut subhanahu wa taala, ose ta ndjek atë rrugë të nënçmimit, të poshtrimit dhe një flamur dhe një shenjë, e cila shenjë vallahi nuk është e Islamit asnjëherë, e cila shenjë nuk është as e shqiptarisë asnjëherë, po e cila shenjë është e Bizantit. Sepse këto smundje vëllezër janë shumë të reja në umet. Nëse merret historia e umetit islam, historia e njerëzis, nëse merret, këto smundje janë shumë të vogla, shumë të reja, por të cilat janë efektive në kohën e sotit, kanë lënë efektin e vet në umet. Andaj thash, herët janë mundu jehudët për çarsit, ata të cilat qëndrojnë më shumë prej ngjarjeve, të cilat i ka përshkruar Allahu subhanahu wa taala se çdo herë që mundohen të ndezin një zjarm prej pas perdeve, atë fëhë Allah, Allahu e shuk atë zjarm dhe atë luft që e bojnë ndërto mekanizm më të mirë se nacionalizmi, ndërto flamuj të huj të japin popujve të ndryshëm, të cilët nuk e njofin historin e vetë, nuk e njofin identitetin e vetë, dhe të bahën qesharak njerëzit, humor dhe bahën njerëzit me inqizu, s'ka sen më të mirë se nacionalizm. Për ne e përdorin si vegël njerëz të ndryshëm. Zërafila asaj që shohim sot, këtë 100 vjetar që e festoj kanë, këtë jubilej që e festojnë, zërafila kësaj në vlezër ka qenë herët para 100 kusur viteve në Zvicër, ku e mledhë shumë për jehudve, ndërto krijetari tyre Herzli, dhe pas ta i kanë shku të Sultan Abdul Hamidi i dytë, dhe i kanë propozu dikun 150 milion funta, 150 milion funta në atë kohë, që mund është mi krasu sot me miliarda, ja kam propozue për të ashtë një pjesë të tokës e Palestines. Që shohim se, e gjithë dunja e sot silët rrëthqasoj Palestine, rrëthqasoj Izraeli. Në atë kohë, Sultan Abdul Hamid i ka thonë, ma mirë është për mu e të këputët një pjesë e trupit se betë adhonë Palestine. Ma mirë për mu është të këputët një pjesë e trupit se me të dhëmë Palestinën, nuk është dhëmë Palestina, apo? Pastaj, kjo efekt dhe njerëzit që kanë punue në qeverin otomanën atë vakt, janë fut me të madhe me punue, me vazhduhe atë luftën e vetë, në veçanti njerëz që kanë ardhë nga Polonia dhe nga Ungaria, të cilët kanë marrë në shtetësi otomanën atë vakt, janë shqitë si musliman, të cilët kanë pasë prej ardhe jehude. E një të vlasër ka ndodhë në Arabi. Në veçanti në shamin e sotit, Allah që të rovët nga dort, e nacionalistave. Partia Baath, e cila është atje, që i vratë fëmit e muslimanve, është një parti e til, e cila është formu nga një krishteri cili qëtë Aflek. Michel Aflek, i cili nuk ka prej ardhje të Arabe, por ka prej ardhje prej Evrope. I artë në të vendë. Dhe kështu në gjdo vend kanë bo, po edhe me shqiptartë. Kështu kanë bo në gjdo vend, deri sa kanë përdor mashën e nacionalizmit. Kanë përdor mashën e nacionalizmit. Dhe një jahudi i cili është shqitë turk në dvakt, që quëtë Mithat Pasha, është aji pari i cili i ka vendosë për andoris Osmani një kanun, një kushtetut tjetër jashtë të kushtetutës e shëriatit. Një kushtetut tjetër jashtë të kushtetutës e shëriatit. Deri sa ka ndiku në ummetin islam të kë muslimant që të ndahën njerëzit në Turq, në Arab, në Pakistanez, në Iranian, në Shqiptar, në Sërb, e Grek, e Bugar, e kështu më radhë, dhe në veçanti popujt të cilët kanë pas shumicën e numrit të vetë musliman, ata janë diskriminu. Që të ngajnë pastaj, që të vërapojnë pastaj, sa ma shumë rrëth nacionalizmit të vetë, që të mashtruhën më letë këtë njerëzi dhe të bartin pushkën kontra shëriatët islam, kundra asoj përëndorije e cila përëndorije ka formuat të si njerëzi, kundra asoj përëndorije e cila përëndorije i ka formuat të si njerëzi, dhe nuk janë shiku njerëz asë njerë në bazë nasionale, asë njerë, dhe janë pranu grekt, janë pranu bugart, janë pranu sërt dhe malezes edhe kështë më raf, dhe kanë nëmbet vetëm musliman të shkret, të cilat kanë bëjt në të troje, si kur që e dim përfundimin e këti popullin në kohën e pasdhejtave, se është sjedh një liqë në kohën e Obrulovicit për pastrimin e këtire trojeve nga ora e muslimanve që të hecin ata musliman në Turqi. Por këtash Allahu Gjellar kanë bëjt musliman, që janë ala therë,
Akoma janë therë muslimanë të troje për ata. Akoma muslimanë të besin therë në syrin e njerëzve të cilët kanë pas levërdi për Balkanit. Kanë pas levërdi për Balkanit. Luftën e parë bëtërore kanë bërë për pastrimin e muslimanëve në mënyrë totale, për pastrimin me përëndërin Osmane, ndërsa luftën e dytë bëtërore kanë bërë këtë jahut që fuqin e vetë të abartin në Amerikë. Që fuqin e vetë, krejtësisht, si ku që e shohim sot, të abartin në Amerikë. Dhe prej atje, si pozit gjën strategjikë, të rinë luet e veta. E mbesin këtë popull, mbesin hala, t'i gëzohen flamujve të Bizantit. Bizanti vëllezër, i cili Bizant i ka lanë qëto shqiptarë në dorën e sërbëve. Bizanti i cili ka lanë në dorën e sërbëve, të cilët u kanë bo me shenë këto. Ja rasisht është që këtë popull dhe ka pranu islamin. Nuk është rasi kjo. Që këtë popull, me liri, me vetë qefe, kanë pranu islamin në kone për andërisës mone. Nuk është rasi kjo. Dhe popull tjetë të cilët kanë qenë të shkelt. Popull tjetë të cilët kanë qenë të shkelt. Nuk është rasi që kanë pranu islamin me gjithë qefe. Sepse po të kishë qenë, me dhunë, pranimi islamit ishin bo musliman bugart, ishin bo sërt, ishin bo rumund, ishin bo ungart, ishin bo polonest. Nga se dhe tje kam ri, islamit. Ishin bo ungare, ukrajinest, dhe shumë prej popove tjerë, slav që kanë qenë dhe nuk kanë qenë musliman. Por, Allahu subhanët rej ka zhjetë të njerëzë që kanë pranu islamit nga se kanë qenë të shkelt. E që ki popull i shkelt? Pas 500 viteve, me atë hilen dhe injekcionin e drogës se nacionalizmit, ka realizua sot që e festojnë 100 vjetorin jubileun e flamurit shqiptar. Dhe në çdo vend, vëllazër, është kjo. Në çdo vend. Por thash, këto janë shkelmat e fundit e nacionalizmit. Ose muslimani duhet të shikon senet me drejtësinë, me syrin e drejtësisë. Dhe vetëm me syrin e drejtësisë Allahu subhanahu wa taala t'i jep njerëzve sukses. Jo me shtremsi. Prandaj kur e di njerëzit mirë, ata që i kanë dorë këto hire në botë, e din shumë mirë se nacionalizmi u realizon kulminacionin e shtremsisë. U realizon kulminacionin e shtremsisë dhe njerëz nuk kanë mundësi me pas sukses në bazë nacionale asnjëherë, atëherë vetëm se vazhdojnë në këtë çështje. Përmes mediumeve dhe sejneve që i pasedojnë dhe përmes gëzimit dhe përmes një krenimit i cili është i falsifikum. Përndaj kur njerëzit nuk merën në pun, nuk merën në organizim, kur nuk janë vital, kur nuk kanë gjallëri, kanë më marë njerëzit në vazhdimësi me krenim të prejardhësive, për nga e ka prejardhje. Nësa Muhammedi sallallahu alaihi wasallam këtë formulë e ka përmen para 1400 kusur viteve, me lem yusri bihi amelu, lem yusri bihi nesebu, kën nuk e përshpejton në sukses, vepra e vetë nuk e përshpejton në sukses asë njëherë prejardhje e vetë. Prejardhje e jonë nuk e përshpejton për vepra, i përshpejton njerëzit. I shpejton në sukses. Abdullah ibn Rawaha, shoku i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, kur erdhë në Khajber, pas lirimit të Khajberit nga Muhamedi alaihi salatu wasalam, tek jehudët, dështën jehudët në vazhdimësi si kurse e kanë zakon edhe në kohën e sotit të japin rishfet. E kush e pranon, bëhet njëri tjerë. Në vazhdimësi, të japin rishfet. O Abdullah ibn Rawaha, merë të stop. Shkoj Abdullah ibn Rawaha në Khajber, i cili ishte i banum për jehudve, i qlirun nga muslimant. Të cilët jehud do të udhëhiqen nga ona shëriatit. Shkoj si udhëhec, i rekomandum nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Jehudët u mundun me njëherë një dhe rëshfet. U tha Abdullah ibn Rawaha, o jehudi, o ju qifut, pasha Allahu nuk ka njerëzin si përfaqen e tokës më të urejtur në sytë mia se ju. Dhe nuk ka njerë më dashur se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam në sytë mia. Mirë po, pasha Allahu, i cili ka shpirtin tem në dorën e ti, unë nuk do të gjikoj të ju vetëm se me atë që Allahu ka shpall dhe nuk do të gjikoj asnjëherë në disfavor të juve. Vetëm se me drejtësinë e Allahut subhanahu wa taala. Nëse Allahu xhallahu tha: "Wa la yajrimannakum shana'an qawmin ala alla ta'dilu." Mos ju bën urrëtit ndaj një populli me gjiku shtrëmt. Por gjikoni drejt. Kjo është drejtësia e Islamit. Kjo është drejtësia e Islamit dhe kjo është rruga e vërtet e muslimanëve. E jo rruga e nacionalizmit. Pa musliman shkret, mos festojnë kur njëherë, ato që përkacohen në Islam, dhe ato që krenohen me Islam, dhe ato që mundohen mi bashkuk të sene, mos t'i gëzohen kur njëherë këtire seneve.
Të janë nësime të gjahilitit. Që i kalon i kësami, anash, i ka bot e kibir, mrapa i kalon, dhe nuk ka mundësi me pas sukses, asë njëherë, për mes motove nacionalizmit. Nuk ka mundësi me pas sukses, asë njëherë për mes motove të nacionalizmit. Shikoni muslimant kër ishin zbashku. Kër ishin muslimant zbashku, pa të nkur sukses gjithë. Kër ishin muslimant të drejtë, në tregon një historie islame, se kër është liru Samarkandi, një qytet për qyteteve të ishë republikave ruse, ishë republikave të bashkimit sovjetik, Samarkandi, ka qiri u dhequr nga një falxor, i qiri falxore ka njoft islamin, dhe ka ndëgju për muslimant se muslimant kër luftojnë me urdhën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ata u paraqisin njerëzve islamin, o e pranën islamin, o gjizjen, ose luftën. Ndëgjën, Për ardhin e muslimanve me një ushtri të Kutejbe ibn Muslim në kohën e Umar ibn Abdul Azizit, rahimahullah, khalifit të drejt të muslimanve të njohur, sërnipit të Umar ibn Khattabit, radhiyallahu anhu, kur vjen kjo ushtri me 250,000, e shiron këtë vend. Pastaj, kadiju i muslimanve e menje shtëpin të cilën e ban Bejtul Qada, shtëpia e gjykatës muslimane, dhe vin njerëzit me u gjikue, ndërta, vjen me u gjikue ki falxori i cili ka qenë udhëhec i Samarkandit. Në fillim të shërimit, vjen falxori i Samarkandit, i thot, une e kam një akus për Kutejben. Pa titull, kush është Kutejbe? Thot, Kutejbe ibn Muslim. Kutejbja, biri muslimit, komandant të juve. Kam një akus për ata. Thot, në dëgjoj? Fol. Thot, ki komandant të juve, kur në sulmoj neve në Samarkand, nuk në e shfaqin, nuk në e paracitin e ve islamin, pranimin islamit, asë gjizjen, por erë direkt me në luftu neve. Nëse na kemi ndëgjusin fejnë e juve, duhet pa tjetër, jë besimtarve të ju paracetsh, parasimi luftue, o islamin, ose gjizjen, pasaj luftën. Pasaj e thirë, kadi ju i muslimanve, kadi, hoqë, i njohur. E thirë, Kutejbe i muslim, komandantin e ushtris 250,000, nuk ka 25,000, 250,000, vjen Kutejbe, para kadijës, në arën tjetër falxori i Samarkandit, dhe i ndëgjon argumente dhe thot, kadiju fol, o Kutejbe. Kutejbe fol, mirë por nuk bi argumente të cilat e dëmantojnë fjarën e falxorit. Nuk bi argumente, nuk bi fakte. Ndëgjon kadiju dhe e she, thot, heshtja jote, në shumë prej pyetjeve që u të banë, tregon se ti, o Kutejbe, nuk i kithir në islam, asu o ka përësit gjizjen, po i ki luftu direkt. Thot, mera ushtërin 250,000 dhe dirë prej Samarkandit. Luft, shëhidët, plagos, lodhje, raskapitje. Ushtërin muslimanën të cilën nuk janë da njërzë në Arab dhe Arab, po janë da në musliman dhe jo musliman. Në musliman dhe munafika, në besimtar të vërtet dhe jo besimtar. Në njërës që i kanë frikë Allah dhe si kanë frikë Allah. Të të mere ushtrinë, 250,000, dhe. Nuk është një jau, dhe zërë. 250,000. Pre një stadionit, mi thonë 100,000, dhe një jashtë, fështirës, mi thonë njërëzë. Së dalin jashtë. 250,000 ushtarë, dalin pre qytetit. Si o mërmenje falxori që dalin, kur e shëgjat natës, janë është shprasë qyteti krejtë. Sa mërkandi është shprasë. Ska asë nja. Në mëngjes, e di shka në dëgjën? Musliman në dëgjën për gjithë sa mërkandit, la ilaha illallah, pre falxori dhe tjerëve. Pranën islamin në Samarkandi. Në dorën e njerëzve të cilët kanë shikuar me shliru zemrat e njerëzve. Kjo është suksesi. Kjo është drejtësia. Kjo është hinoria. Kjo është libri Allahut. Kjo është sistemi Allahut subhanahu wa taala. Kur njerëzit e shohin me sytë e vetës se kështu duhet dorëzohen njerëzit. Kështu duhet dorëzohen njerëzit. Kur një kadi, një hoxh që gjikon me ligjin e Allahut subhanahu wa taala me një gjykim të drejtë, përfiton zemrat e njerëzve. Kjo është drejtësia islamit. Kjo është e kundërta e nacionalizmit, jo me ndo njerëzit nacionalitete. Nuk ka hije o qëdharë me formë për nacionalizm. Nuk ka hije kredarëve bashkive islamet, të cilët Allahu e dinë se në cilën pjesë të shëqërive të mëshef të bëjmë pjesë, prej ku i kanë marrë këto instruksione që i ndojë njerëzit kështo. Të gjithë janë musliman. I bardhë dhe i ziju. Dhe të gjithë kanë mundësi nuk kanë musliman. Nuk i kanë ndo kështo Muhammedi sallallahu alaihi wasallam njerëzit, por i ka ndo njerëzit. Ose kanë pas post muslimant, të cilin post, sikur që ki ka di,
i kanë zbatuar ta mësuar sendet dhe ka ardhur suksesi i Allahut, ose kanë qenë njerëz të cilëtit sikur që ka qenë Salman al-Farisi u jeri ka qenë biri i Islamit, kur kanë pyet, biri kujt na jete? Ka qenë biri i Islamit. Nuk ka qenë biri i Persis, nuk është kënu me persianizëm, edhe pse historinë e kanë pas, ka gjatë madhe, edhe kanë të madhe, shoh. Histori gjatë. Po nuk kanë kënuar ata kur një herë. Ose muslimanë kanë qenë punëtor të mëdhej, kanë punuar. Nuk merren sikur sot me moto apo në trukun heq. Me moto apo në trukun heq. Në këtë mënyrë, Allahu subhanahu teala ummetit islam kam i dhënë sukses, dhe çdo rrugë tjetër që thash, në veçantë rruga e nacionalizmit i ka shkel më të fundit në botë, nuk është në trend më asnjëherë, nuk ka dorë asnjëherë, nuk sjell sukses kurrëherë, nuk kanë mundësi me sjell ato çeveri kurrëherë sukses, vetëm se prapë me turi, kujdes për musliman, mos i ndjekni ato rrugë, mos i ndjekni flamujt e Bizantit, mos i ndjekni flamujt e armiqve të juve, mos i ndjekni rrugën e njerëzve të cilët u kanë vrarë strategjishat, u kanë vrarë gjyshat, u kanë vrarë historinë, u kanë shkruar historinë, u kanë tërluar historinë kështu me radhë, por vetëm rrugën e Allahut subhanahu teala. Nëse e bëjmë një krahasim të vogël, këta flamujt që i kanë sot shqiptarët janë të ngjashëm me ato të serbëve e të tjerëve në rajon. Saqë po ndodhojmë ne domethënë edhe njerëzit të cilët janë prifta të krishterëve, edhe ata akoma e kanë flamurin e Bizantit nëpër kisha. Po shefta i kanë. Akoma i kanë flamurin e Bizantit nëpër kisha. Nga sa shkronaria e tyre normal. O sallallahu ala nabina Muhammad wa ahlihi wa sahbihi alhamdulillahi rabbil alamin.